Të rilidhëm edhe një herë me Angela Lushkën, korrespondenten e Euronews në Sarandë për të mësuar detajet të tjera në lidhje me këtë krim brenda familjes. Angela, të përshëndes edhe një herë, cilat janë detajet e fundit? Të përshëndes edhe unë Ilir, ka detajet e reja mbi ngjarjen e rënë që ka traditur fshatin Shalës mëngjesin e sotëm, ku 69 vjeçari Huso Islamaj ka vrarë për mes mjetin sopat bashkëshorten të 66 vjeçare, ndërsa më pas, a i është vrarë nga i djeri cili pasi ka mësuar vdekjen e si jëmës, ka rëzuar që jatin nga shkallë duke qëtur vdekjen në vend. Në pak, Huso Islami nuk është një person i panjohur apo pak problematik për fshatin. Në një martes më shumë të 20 vjeqare, si pas asaj që mund të mësojmë në pranë familjes, është se bashkësorët i 69 vjeqarë të se gjithë martes i syre ka qenë i alkoholizuar dhe i dhunshëm duke abuzuar kështu me të shoqen e cila asnjëherë nuk është divorcuar nga 69 vjeqari, ndërsa duket se dramat në këtë familje ka një origjinë të mëhershme. Kisur nga i jati i 69 vjeqarit i cili është dyshuar për jo për një, por për plot tre vrasje të ish pashorteve të ti. I njohur si Gjevicene në fshatin Shalës, dyshohet se ka vrarë të treja bashkëshortet e ti, njërën prej tyre duke hedhur në gropën e këlqeres, një tjetër duke mbytur në pus, ndërsa bashkëshorten e tretë duket se dyshohet se e ka mbytur në lumë. A i njëri njëhej në fshatin njëri shumë i dhunshëm edhe që kryen të veprimet shtazaraken dhe i bashkëshorteve të ti. E duket se ngjarja vite më vonë për sëritet nga i biri ti, 69 vjeçari Huso Islama i cili ka vrarë mëngjesin e sotëm, bashkëshorten e ti 66 vjeçare Shano Islama një mëngjes që duke i fare i zakont për familjen e tyre, pasi 69 vjeçari ka kryer rutinën e tij të ditës duke u zgjuar, duke shkuar në pusha për të nxjerr baktitë e tij, më pas në momentin që është rikthyer në orën 7 të mëngjesit në banesë pasi konflikti verbal me të shoqen e ka gjuajtur ato me spatë duke gjetur vdekjen në vend. Ajo çfarë është më dramatike në këtë situatë është prania e mbesës së tyre 10 vjeçare Clement Islama, ideali 40 vjeçari familjes me cilën jetonin vitet e fundit, ishte i divorcuar, ndërsa për pushimet e verës kishte marrë në banesë të vajzën e tij 10 vjeçare, pra vajza e mitur ka qenë dëshmimtare okulare e ngjarjes, ka qenë ajo e cila ka njoftuar gjatin për ngjarjen e rënd e cila ka ndodhur, pra ka një fëmijë i cili ka qenë prezent në momentin kur gjyshi ka vrarë gjyshin dhe më pas i jati i ka vrarë gjyshin. Po Ilir. Angela, nuk e di nëse ke informacion, 69 vjeçari është dënuar për dy vrasjet e mëparshme të bashkëshorteve, pra është vërtetuar krimi? Ajo që mund të them me siguri dhe pa qëllim për përmendja faktin që dyshohet për këto tre vrasje pasi në dijenin time deri më tani nuk di të jetë dënuar për këto vrasje, kështu që dyshohet. Qartë. Mirë, Angela, falenderoj për informacionet më të fundit. Përsa i përket të kësaj drame në familjen Islamaj, një drame ndodhur pikërisht në fshatin Shalës të Konispolit,